Ju falenderoj të gjithë dhe për pjesëmarrjen tuaj, është kënaqësi e madhe që sot shikojmë ta prerë stilin tonor për të na mbështetur. Gjithashtu duhet të falenderoj pjesëmarrësit sot në këtë festë, zotin mbijetuar Estonin nga ambasada e Kosovës, e falenderojmë për ardhjen. Gjithashtu Petrit Kuçonin nga vizita Via Albania, shikoj Zamina Ruspin, gjithashtu miqtë të tjerë. Në shumë të përmëri e kalendrojnë të gjithimit që nga ambasada Shqipëris, por ato nuk kanë ordër për asyjë të punëve që kanë. Gjithashtu nga konsulli i Barnetit, pranoni urimet për festet e gjallëgjëtojt të pamarësisë të Kosovës. Të doshën prinder dhe të ftuar, i nderuar zëvendës ambasadori Kosovës, zoti Petrulla Destoni, mbyllni që në emër të management komunitet, si dhe personalisht në emër tim, të urej mirë së ardhje në këtë ditë, në këtë ditë gëzimi, ditë feste, jo vetëm për ne që jemi mbjellur këtu, por për të gjithë kombin shqiptarë. Në këtë ditë, me siguri, do të kujtohen lotët, gjaku dhe dhimbja e shumë, por së bashku me to dhimbje, do të shkëlqej edhe gëzimi dhe krenaria ju në komentare, do të kujtojmë dhe do të këndojmë me zërat e lartë dhe të fuqishëm të gjithë herojve dhe dëshmorve, dëshmojnë të planë që në dhe të kërë dhe në të mëjë e shpërës dhe të nësim e kërë. Falimderit e saftë, përgëzoj, falimderit shumë për të organizim ka së bukur. Fëmijëve ju uroj pavarësin e Kosovës, pas vjetorin e pavarësisë Kosovës, dhe kam një porosi vetëm. Për vetëm gjuhës, ju lutëm që të mësoni edhe historinë e Shqipërisë, historinë e shqiptarëve, por shumë me rëndësi. Do t'jeni shumë krenarë për t'amësoni historinë ashtu si është shkruve dhe t'lezoni libra sa ma shumë në gjuhën angleze që janë shumë këtë ditë bënduara në për shpipër të usë apo gazeta për sajtët në ndryshëm. Po t'a dimë si qëfar histori kemi, dhe më thonë jemi sigur që do jemi shumë krenarë për t'kaluarën e popullë shqiptarë, kontributit që kanë dojnë shqiptarë për historikisht për shumë vendet dhe për shumë kulturat në ndryshëm. Edhe njerë i falimderoj dhe uroj pavarësinë në Kosovë. Faleminderit. Urime dhe përshëndetje nga shoqata madhe Tereza Binjake, për shoqatën nën Tereza. Ne kemi një kooperim të shkëlqyer. Ne ju sillim përshëndetje nga kjo shoqatë, unë të përfaqësoj dhe respekt dhe falënderime vim për zotin Esat Braçe, i cili drejton këtë shoqatë kaq të suksesshme në Mbretërinë e Bashkuar. Unë do të bëja vetëm një krahasim të një lule apo të një peme të cilës i thahen rënjët, edhe ajo lule ajo pemë po thuaj se vdes, po ashtu do tjetë edhe shkëputja jonë nga komuniteti. Në rrasë në do shkëputemi nga komuniteti, neve do të vdesim nga tradita, nga kultura, nga gjuha, ashtu që isha dhe përfaqësu si zoti Destan, do me thonë do humbasim gjitha të vlerat të bugrat e historisë së popullit shqiptar ndër vite. Juroj gëzuar të gjithve, gëzuar fesën e pavarësisë Kosovës. Të dashur vëllezër dhe motra, së pari gëzuar për pesën e pavarësisë Kosovës, është në basë një javë me vonesë, por çfarë ndodhë, në Shqiptarë gjithmonë është një javë feste, një javë gëzimi, dhe isha shumë i lutur që në këtë zonë, në basë është hera parë që organizohet një aktivitet i tillë, dhe besoj për çdo fëmijë shqiptar, besoj për çdo prindër, është i domosdoshëm organizimet e tilla, pasi së pari këta fëmijë mësohen me fjalën e bukur shqipe dhe e kemi theksuar dhe besoj që nuk bëjmë kështa theksojmë. Do tjetë krenari për çdo prind shqiptar, kur shikon këta fëmijë që recitojnë vjeshtat e bukura shqipe, që këndojnë ballet e bukura shqiptare, dhe për këtë duan të përgëzojnë shoqatën, duan të përgëzojnë gjithë ata mësues, mësuese, që me përkushtim po arrin të mësojnë këta fëmijë me fjalën e madhe të rilindasve të cilën shpresoj që çdo brez shqiptar në Britani do ta ketë në mendje. Jam krenar që jam shqiptar. Gëzuar. Teorie medie de curaj.
kaluar këtë ditë të madhe që ne festojmë sot. Ndërshekuj është dashur të luftoj një rrugë shumë të gjatë, të lodhshme, të mundinëshme dhe plot sakrifica. I është dashur të përballet me luftra të ashpra, kundër pushtuesve dhe armiqeve të saj, që nga pushtimi otoman e gjerë të regjimi i pamëshirshëm i Slobodan Miloševiqi. Dhe këtë liri që ne e gëzojmë sot, e kemi paguar me jetën e qindra dhe mijëra luftëtarëve dhe heronjëve të popullit shqiptarë. Krenohet Kosova, krenohet Shqipëria, të roj kombi yni lashtë, të roj ndërshekuj Kosovës pavarësia. Vion të një...